الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. E falenderojm të madhin Zot, Allahun e mallënueshëm me të gjitha falënderimet që i takojnë vetëm atij. Përshëndetje mbi pejgamberin Muhammed alayhis salam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ato njerëz të ndershëm dhe besimtar të mirë deri në ditën e gjykimit. Zoti gjithësisë e përcolli kene Kur'anin famlart nëpërmjet Xhebrail Eminit dhe Xhebrail Emini me urdhrin e Zotit ke pejgamberi Muhammed alayhis salam. Është një sure në Kur'an, Suretul Qaf. Kjo është emri surës. Pejgamberi Muhammed alayhis salam e ka pas recituar shumë namaz dhe shpesh herë e ka pas shpjeguar atë në hutbe, në ligjëratën e ditës xhumal, ligjëratën e ditës premte. Dhe ne do të shikojmë disa ajete të kësaj sure, e cila kjo pjesë që do të përmendim ne, esenca e kësaj faqe e Kuranit është udhëtimi për në rrugën e madhe që na pret. Pra udhëtimi për gjë i madhi Zot. Udhëtim i pashmangshëm, i cili në bazë të asaj që kanë zemër për Zotin, ashtu edhe do udhëtojmë dhe ashtu do ta gjejmë. Siç tha ajër pejgamberi Muhammed alayhis salam, "Men ahabba liqa Allah, ahabba Allahu liqa." Përdori herë një koncept, një shprehje, tha, kush e don takimin me Zotin, Zoti i Madh e don takimin me atë person. Kush s'don takohet me Zotin, edhe Zoti s'don ta takojë atë. Ai isha bashortja e vet, nuk e kuptoi. Dhe tha, o i dërguami i Zotit, ne tha nuk e dëshirojmë vdekjen. Se takimin me Zotin e nënkuptoi që njeriu thot kur të vdesë si të shkoj të takoj Zotin. Dhe ai isha me drejt bashortja vet, ashtu e kuptoi nga konteksti i fjalis apo i shprehjes që përdori pejgamberi Muhammed alayhis salam. Edhe i tha ne në krahul mot, ne nuk e duam vdekjen. Pra nuk jemi aq devotshëm sa të themi po vdes tani, po vdes pastaj që ta takoj Zotin. Dhe profeti alayhis salam ja shpjegoi dhe i tha, "Ua ishe nuk është ky kuptimi. Kuptimi i asaj që thash është që kur ta ketë caktuar Zoti që do vdesim, në atë rast kur njeriu po jep shpirt, engjëjt e të madhit Zot, njeriu që ka qenë përgjithsisht i mirë, e përgëzojnë dhe e lavdrojnë dhe i tregojnë që ai do shkoj këmshira Zotit. Dhe njeriu në këtë çast që i hapet fusha e gajbit, gjithë se cilja ose shumica prej nesh kanë pas në i rast kur kam parë një person që ka udhëtu për para nesh në botën tjetër. Është e i çast i final kur syt hapen shumë, pse se shofin engjët që merë shpirtin. Çdo person. Pra po flasim përgjithsisht për ato që ndrojnë jetë në shtrat, nga në i smundje ose nga në i sebeb që i bëhet. Po ta shikosh në fund, fare, kur është qasti që do t'a lej këtë botë, fillon shef, majtas, djathas, sipër, anash, pra i shkon shikimi këshu, edhe pastaj shtanget shikimi dhe hapet syri shumë, përgjithsisht. Ky është qasti që vinë e njët. Dhe qasti final, kur hapet syri më shumë, kjo është qasti që vje engjëli që është përcaktuar që merë shpirtrat. Shumë i madhë, shumë i fuqishëm, sa me vdek gjithë bota në qasta, aje ka fuqishë që t'ja marë i shpirtin gjithë. Në të qast, besimtarin ka dhonë pejgamberi që po shpjegohet e këte, e përgëzojnë engjëj. Dhe ky e dëshiron takimin me Zotin, sepse e shikon që do shkoj ke mshira, ke falja, e të madhit Zot, do i gjej Zotin bujarë.
Edhe thot e don ky takimin me Zotin dhe Zoti e pret në takim dhe e don të atakoj këtë njëri të tin. Kurse kur e njët, njëriju që ka qeni keq, nuk i asielin bar, nuk i tregojnë që do shkoj ke mshirat Zotit, po i tregojnë të kundër të neksaj, a i nuk don të shkoj ke Zotit se përshkak të zulumeve dhe të këshijave që ka bërë, e Zotit nuk e pretat. Pra i zdon, edhe Zotit zdon. Ky është udhëtimi pashmangshëm i Joni, e inshallah Zoti na nxjerr faqe bardhë, në të botë, në çastin e vdekjes, edhe kur dalim për para ti ditë në gjykimit. Thot, o lakad khalakna l'insan, kjo sure, o na'lemu ma ju esbisu bihin nefsu. Thot, unë e kam griju njëri unë, thot Zoti gjithësis, dhe unë e di edhe çfarë mendon ai, pa e shprehë. Dhe çfar mendime shka ai, çfar përshpërit ai në vetë vete, kështu është tekstualisht ajeti. Thot, unë e kryova njeriun dhe e di se çfar ai përshpërit dhe mendon vetë vete pa e shpre. E di pra thot edhe atë njetin edhe çfar kanë zemër, se mundesh që të bësh veprat mira, po i bo për arsye tjetër, jo për të madhit Zotë. Si shtot një botë kuptim islam, vdish njëri, edhe engjit me knajsi i dërgum veprat ke i madhi Zot, i qofshim ati i falë. E dërgun veprat mira. Zot i tha, shuini ato, bëjnë i plurë. Dhe ato tha, mse i madhi Zot? Tha, ky person si ka bo për mua ato? Qkoj t'i gjej për ate që i ka borë? Përndaj vla dhe motër të begatoft i madhi Zot, vepra mirë bëhet li vajtë shillah për irë të madhi Zot. Kurani thot, inë ma në të imu kum li vajtë shillah. Kur së tregon që ndimohet fukaraj, ndimohet i varfri, i etimi, ato që janë kapër robër. Pastaj thot, inë ma në të imu kum li vajtë shillah. Ne ju shqem juve për izat Zotit, për knajsit Zotit. Është turp të bëj njëriu vepër për njëriu. Është shumë i vogël njëriu sa ti të bësh i vepër për hir të Atij. Së duhet me e bo kur. Veprat e mira bëhen në emrin e të madhit Zot. Dhe kur ja çojnë engjëjt veprat e mira, thotë kthejini në plur, thonë i madhi Zot, po pse? Ato janë vepra të mira. Tha si ka bërë për mua, ti gjej për ato të cilët i ka bërë. Kurse, kur vdesi person tjetër, i thot Zoti, shtojani edhe këtë të mirë, shtojani edhe këtë të mirë, shtojani edhe këtë të mirë. Dhe i thoi engjëjt, i madhi Zot, po ky si ka bër? Tha si ka bër, po i ka pas njet, po si është dhënë mundësia me i bë. Këto mendime, këto njete, këto qëllime, po thot Zoti i di unë. Unë e krijova njeriu dhe e di se çfarë mendon ai vetveten e tij. E di njetin që ka dhe qëllimin. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Tha unë jam më afër të njëriu se sa i vetë, se sa damari kryesori që ka këtu në qafën e vetë, që është i lidhë me zemrën. Pra Zoti gjithësisë din çdo gjë për njëriu, jo vetëm për njëriu, po për çdo gjë në këtë univers, edhe jashtë këtij universi. Përveç kësaj, gjithmonë kemi thonë që një engjël është në krahun e djathtë personit që i ri gjithmonë. Një engjël tjetër është në krahun e majt. Po argumenti për këtë është ky ajet që unë do lexoj. Idh yatalaqa al-mutalaqiyani 'ani al-yamini wa 'ani al-shimal. Dhe ne përveç se Zoti i din gjitha, Zoti ja kemi vendos njeriu atë që i ri në krahun e djathtë dhe atë që i ri në krahun e majt, dy engjëjt që i shkruajnë veprat. Engjëlli i krahut djathtë shkruan veprat e mira. Engjëlli i krahut majt shkruan veprat e këqija. Zoti e vërteton me ajet Kurani, thot ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Tha se thot njëri një fjalë vetë se i ka kontrollusit që ja shkruajnë çast. Hasha lillah. Sa flasim ne vëllezër motra nderuara pa mendu, pa ato shkruan. Zoti na fal. Por ka edhe një përgzim. Sa flasim ne, edhe sa duhet flasim ne, edhe sa duhet përmendim Zotin ne. Për shembull,
Edhe kjo që po themi tani, ato e shkruajnë te ligjërat edhe neve që jemi prezent. Nga gjërat më të mira, është që kur je vetëm, s'ka asnjëri. Kjo është e sinceriteti që folëm pak më përpara. Ti je vetëm ti, s'ka asnjëri tjetër. As familjar, as i gjë. Dhe ti je vetëm e të madhin Zot. I qofshim ati fal. Dhe ti thu, vetëm ti. La ilahe illallah. E thu ti për shpirtin tatë, me sinceritet, edhe në fakt o shumë e sincer se s'ka njëri tjetër. La ilahe illallah. Zoti është një dhe një vetëm. Vetëm ti me të madhin Zot. Kjo vepër vlerësohet shumë. Jeti vetëm dhe s'ka asnjë tjetër. Kjo bëhet edhe në publik, s'ka asnjë gjë, po themi. Po shumë e vlerësuar jeti edhe thu me veten tate. Mendon për të mirat që na ka dhënë Zoti. Mendon për dhuratat e pafundme që na kanë ardhur nga ai. Mendon sa Zoti mirë është ai. Mendon që ai ka në dorë këtë botë dhe botën tjetër dhe nuk nguron nga bujaria e tij t'i japi njerëzimit. Mendon që për besimtarët edhe besimtarët e ndershme që i ka ardhur mirësia për ti do t'i dhuroj xhenetin dhe ti nga shpirti thu elhamdulillah e shkruaj. Thu falënderimet, elhamdulillah, gjitha falënderimet Zotit, shkruaj. Biles, nga mëshirat madhit Zot, ka të regu pejgamberi a.s. thot njëri u bënd një gjinaf, mëkat. Edhe mëkati së shisoj për gjitha, mëkati ati që është i thyër në mosh është mëj madhë sa ati që është i ri, sepse pasionit ti është mëj vogël se sa i që është i ri. Është interesant, po s'du t'hyke kjo pjesë. Po po flasim parim që bëhet i gjinaf. A i që është në kraun e majtë do me e shkryt. Zoti i ka dhënë drejtimin këti që është në kraun e djath. Dhe kjo i thot, duro 4, deri në 6 orë, mos e shkryt. Se po u penu, Zoti ja faj. Pra njeriu duhet vrapoj, do tjeti kujdesshëm që edhe në pas i bëj gjinaft paktën 4 deri në 6 orë, nuk duhet ri pa i kërku falje Zotit. Që mos t'i shkruhet e keqja, se shkruhet në librin e jetës, edhe është problemi madh. Pra nuk e thot, thot një fjalë, vetë se ato që janë caktu, ja shkrujnë. E Zotit të regon pastaj vlezër dhe motrat ndëruara për udhëtimin e madh që do bëjmë gjithë se cili për nesh. Thotë, vë gjahet sekretul mëjti bil haq, dhali ke ma kun të minhu të hid. Tha, vjen vdekja me të vërtetën e sigurt, pra kun qasin që njëri ju po jep shpirti, shef e një dhe e kupton realitetin. Ska ateist, mbasi po vdes edhe mbasi vdes. Ateisti është para kësaj, pra i që nuk beson. Kur vjen vdekja dhe apet shikimi dhe lidhesh me botën tjetër, edhe ateistët edhe jo besimtarët do bojnë besimtarë. Mosbesimi është sprovë që mund bish para se me arë vdekja. Në qaset e vdekjes, s'ka më jo besimtar, as ateist. Prandaj do të vjen vdekja me të vërtetën. Kjo është ajo që ti gjatë gjithë jetës ju largove. Pra njëri ju ka premisën që mos rrezikoj sepse mund vdes. Por në fakt, ajo është shkruaj. Por njëri ju me islam duhet jeti kujdesshëm. Vetë pejgamberi a.s. ka pasmajt njërës që e runin. Deri sa i madhi Zot, i ka sbrit ajetin e Kur'anit, Allahu jam si mu kemi në nas. Ta Zot i ty të mbron për njerëzve, ka dalë dhe i ka thonë atyre që rishin rëshpiz vetë, vazhdoni se tani mrun tjetër kush, a i që kur të runë nuk të gjendom. Dhe mas asaj s'kishte nevoj, mas i ka arë kjoja jetë. Pra, njëriu duhet jeti kujdeshëm. Por vdekja do vi atyre kër e ka caktu i madhi Zot. Kër e Bubekri radiallahu an, shoku më i ngushtë i pejgamberit a.s. hyri në agonin e vdekjes. A ishja bashortja ishte aty. Edhe tha një poezi, ose e tha në formë poezi, e tha, baba im për shkëputet nga jeta kësa i bote, dhe gjithmonë sytë e ti kam qenë të mbushur me lotë për Zotin. A i nga ajo gjendje që ishte, tha, jo bia ime, ma e sakt është të thua shuadja e të sekretul mauti bilhak, dhali ke ma kun të minhu të hid. Erdi vdekja me të vërtetën e sigurt, kjo është ajo që ne jemi shpang gjithmonë. Dhe
gjithë se cili prej nesh, do vi dita që do ustojnë. Tani, vlezër edhe motrat nderuara. Te e them për veten time e për gjithë ne. Kjo botë është e shkurtër. Kushdo që është më i madhi sot në xhami, mosh. Po ta pyesësh, çfarë ke jetu? Sa kthen kokën mbrapa, asnjë gjë s'ka jetu. Kjo ndodh këtë gjithë ne, për moshën që ke kthyer kokën mbrapa si i ëndër që është duk, si i mirazh që s'është i vërtet. Ëndër. Sepse njeriu realisht jeton vetëm tashmën. Po kjo e tashme, mbas një farë kohë, bëhet e kaluar. Ajo që është e kaluar është duk, si hidrim, si gzim është i soj. Pra kjo botë në dimensionin që ti po përmbush gjithë pasionet dhe qefet, është mashtrim. Në qoftë se, me kaq pak ditë jetës që ka gjithë se cili prej nesh, e përdor si shkak dhe sebeb ti tregosh Zotit gjithësisë që e don dhe bën veprat mira, kjo është jeta vërtet. Shko takoje një person 100 vjeç. Thuaj çka kalu? Ëndër thot mirash. S'di asgjë. Pak kujtoj, por që kam jetu fare. Zoti këtë përveç kësaj bote, është jeta e bërzahut, jeta e varit që quhet. Kjo botë dhe jeta e varit, ditën e gjykimit, do duket si ditë ose i pjesë e ditës. Ti e ke në këtë botë, për atë që ke kalu, duket si i fragment sekondi. Po e dyta, qefin më të madhë, najsin më të madhë, që e ke ndjerë, njetën tënde, ku është? Qoftë halal, qoftë haram, nuk po flasim halal haram. Po një knajsi që ty të kalon mbresat mëdhaja. Ka kalu, sikur s'ka qenë. Zero. Prandaj mos të mashtrohemi, vëllezër, motra të nderuara. Do duhet t'ia themi edhe të tjerëve. Mos të mashtrohemi një tjetrin kot. Wa ja'a sakratul mauti bil haqq, dhalika ma kuntum min hutahid. Vjen vdekja thot me të vërtetën, kjo është ajo që ju shmange. Ti mendove se s'do vdesësh, do na kapi gjithve i ditë do të na kaploj. I miri lum për atë. I keqi mirë për atë. I keqi mirë për atë edhe për pak ditë. Imagjino për jetë kaq shkurtër. Dhe ne kishim dëshirën për të bërë shumë zullume. Që po ta kishim fakt sepse dënohet njeriu aq shumë, sepse po ta kishim jetën shumë gjatë, zullumqari dhe më shumë zullume do bënte. Thot, i madhi Zot, wa nufikha fi s-sur, dhalike yawmul wa'id. Mbas i vdes njeriu, kalon jetën e varrit, pastaj jo shumë larg, do dëgjoj fryrjen e surit. Fryrja e surit është pra bërja kiametit. Fryrja e surit bëhet dyer. Erën e parë për të shkatru kjo botë dhe erën e dytë për të ringjallë njerëzit para Zotit gjithësisë. Zoti e vërteton sura Kaf, o nufi khafisur, dhalika yawmul wa'id. I fryrjet suri thotë kjo është dita që ju patë premtuar njerëzve. Pa i kujvok. Ditë cilën e kemi borç. Duam apo s'duam ne dalim për para Zotit gjithësisë. A i që menoj, a i që mendoj se ja hodhi Zotit e se ja hodhi njerëzve, leta di që nuk ja ka hudh as Zotit as njerëzve, ja ka hedh vetes vet. Se kur të bëhet dita e gjykimit, aty do e kuptoj gjithë se cili që o i ka bërë mirë vetës, o i ka bërë keq vetës, se njerëzimit nuk i bëjmë do të keq, se çdo të keq që i kemi bërë çdo kujt, duhet mja la borgjin në ditë, e çdo të mirë që kemi bërë, morim shpërblim në të madhit Zot. Ne Zotit, edhe njerëzve si a edhim dot, ja edhim ose nderojmë vetëm vetën tonë. Fryrët surit thot kjo është dita premtume. Fryrja surit në këtë rast flet për fryrën e surit herën e dytë që ringjallet njerëzimi. Ka thonë u xhaat kullu nefsi maha saiku wa shahid. Tha çdo njeri shoqërohet me ato engjëj që ja patën shkrujt ve, a tham ka dy që e përmend Kurani pak,
më sipër, thot në atë ditë, çdo njeri vjen me shoqërusit e vetë. Me shoqërusit që i kanë shkruajt ati i veprat. Në kohën që njeriu po merret për dalë për para Zotit për të gjyku. Pra, engjët që ja kanë shkruajt veprat, bashkë me librin e jetës që do e përmendim nutve, e marrin dhe tashmë po e dërgojnë për gjykim ke i madhi Zot, siç do shkojmë gjithë. Se kur themi po e dërgojnë, siç do shkojmë. E i thojnë, lëkat kunte, fë gafletim min hada. Tha o njëri, flitën këtë ras për njëri unë që s'ka qenë besimtar. O njëri, lëkat kunte, fë gafletim min hada. Ah, sa i hutuar, dhe i padishëm ke qenë për këtë qast. Të ke jetu që s'ka Zot, e ke jetu që s'ka ditë gjykimi. Dhe duke mendu se s'ka Zot, dhe duke mendu që s'ka ditë gjykimi, dhe duke mos pas edukatën minimale, qytetare, ke thonë, s'ka si penges, s'ka si semafor të kuq, bon që atë mundesh nga zullumet. Lëkat kun të fi gafletin min hadha, në ignorancë madhe ke qenë nga kjo, në qasët që përshkon për të gjyku ke i madhe, Zot i qofshim ati falë. Fe ke shef në anke gjithak, fe basar u ke ljohu me hadid, sot ta oqen perden tënde, i shef gjërat shumë qartë. Shef Zotin që ka arë për gjykim, shef engjët e Zotit, shef njerëzimin të ringjallur, shef fushën e mahshirit, sot i shef aptas ma. Sot si mundot ma. Ishe në një utitë madhe nga kjo, dhe sot ne ta hapëm perden dhe çdo gjë është e qartë. Engjët që i kanë shkruajt veprat, i thojnë Zotit gjithësisë, është në gjykim. Kale karinu hu, a, dhe amale dhe i atit. A i cili, thot, ja ka shkrujt vebra, thot, o, Zot, unë qfar murdrove që t'ja shkrujt gjithë vebra dhe jetës, sot i keti prezent. Allahu më dhënushëm, i qofshim ati i falë, duke qenë se ka qenë mohus, ka qenë vepër keq, ka bosh zulume, ka donë elkia, fi, gjehenne, me kulle kefarin anit. Thot, futen i nëzjarë në gjehenimit, çdo mohus, dhe çdo zullumqar. Çfarë cilësish ka? Menna'in lil khairi mu'tedi murib. Tha gjithë jetën që ka pas, ka ndalu nga e mira, vetë s'ka bo mirë, tjere si kalon me bo mirë. Gjithë jeta, thot i ka shku dyshim. Elledhi, gjale ma Allah ilan akhar, fa elqiahu fil adab bishedid. Tha, adhuroj përveç Zotit vërtet zotra tjerë të rrejshëm, pushteti, paraja, fama, prestigji, zotra të rrejshëm, pasion, ves derin pa funësi, tha ka bërë Zot tjetër përveç Zotit vërtet, hidheni atë në dënimin e rëndë. Ani ka i gjotë bukur shumë, do të shpetë sepse shkoj ora. A i shejtan, që i ka shku mbrapa për ta cytë, për ta qunë në të keqen. Thotë Zotë i Gjithësisë, to nuk mund t'i thotë njëriu, e para, këto ajete që po the, nuk i shpik do të njëriu, këto janë për Zotë i Gjithësisë, nuk shkon imaginata deri këtu. Ka thonë, kale karinu hu, rabbena mal dhejtu, e lakin kane fil dhala limbaid. Thotë gjindi, apo shejtani që i ka njën mbrapa e ka cytë për keqë, Zotë, kur shef që i thotë, Allahu mëndushëm, hidhen i ndënimin e rep, thot Zot, unë se kam hum, vetë desh shkojnë atë. Zot i përgjigjet, i gjithësis, i qofshim ati i falë. Thot, kale, la të khtasi mu ledeja, u katë dëmë të i lejkum bilo ajin. Tha, sot këtu në këtë ma shertë ma zdua debat, ju kam lejmru në dynja se kush ishte rruga. Kale, la të khtasi mu ledeja, u katë dëmë të i lejkum bilo ajin. Tha, debat këtu fare nuk dua. Asë një zënë nuk duhet dëgjoj, ju kam lajmru juve për këtë dit, në botën që kaloj për në kurani famlart. Ma ju bet delul kaulu ledej, po ma anë bidhallamin lil abid. Thot, subhanallah al-adhim, thot fjala ime, Zotë Gjithësis, mas i tha nuk duhet debat dhe asë një zë, sepse ju pata lajmru që do vi kjo dit, thot ma ju bet delul kaulu ledej. Tha, unë jam Zotë Gjithësis, fjala ime nuk ndryshon.
E kemi thënë në gjithmonë që mund të vi koha moderne, jo moderne, postmoderne, nënmoderne, mbi moderne, lajthisin njerëzit, humbin, shpikin, kjo nuk ka lidhje me Zotin e gjithësisë. Tha, ma ju bedelul kaule lede, tha, unë jam Zotin, fjallët e mija nuk ndryshojnë. O ma anë bidhëllamin lë abid, tha, unë pa drejtësi, asë njeri unë nuk i boj. Pra i miri, nuk ndryshon kjo kur, i miri, do shpërblejet më të mirë. I keqi, do mori zulum në vetës. Zotin si pon pa, do me thonë, do t'i japit mirit gjennetin, sepse është i mshirëshëm, se njeriu nuk e meriton gjennetin, po ka bo veprat mira, Zotit donë me adhuru, me drejtsinë e ti e gjykon një të keq dhe e fut në burgun e gjehenemit, por nuk bon pa drejtsi që një të mirë ta fuzin gjehenem. Prandaj thot unë pa drejtsi, ndaj njerëzve të mi, ka drejt boj çfarë det, po ky është Zoti im. Ky është Zoti jon, është i drejt. Thot unë si boj pa drejtsi askujt. I miri shpërblehet me të mirë, primshirës ti, i keq i shpërblehet me burgun e gjehenemit, pri drejtsisë ti. Dhe këtu mbaron. Sa grimsa, Zoti nuk i bon pa drejtsi askujt. Gjithsecili merr atë që ka punu, e inshallah, mos harroni kur. Dashti i madhi Zot, ne gjithmonë themi Zot na fal, që në librin e jetës mos na dali as i gjinaf. Pendohemi çdo ditë që gjinafet na zhduken dhe bëjmë veprat, mundohemi ti pastrojmë sa më shumë ti për hir të Zotit, që të na dalin neve dhe të na nderojnë ditën e gjykimit. Amin, Zoti na bof prej tillë.